Të nderuar besimtar, miq dhe dashamirës që na ndiqnin nga faqja zyrtare e komunitetit musliman të Shqipërisë në Facebook dhe në valët e Radio Spektrum në 96.4 MHz, paqja dhe mëshira e Zotit qoftë mbi ju. Jemi në një tjetër puntatë të emisionit Koha për Syfyr dhe në këtë puntatë do flasim për një temë mjaft të rëndësishme, siç është pendimi, pra ti kërkosh falje Zotit për gjunahet dhe të pendohesh tek ai. Dhe për të folur për këtë temë kemi të ftuar nën kryetarin e komunitetit musliman të Shqipërisë, zotin Bujar Spajiun dhe kolegun e përnatshëm në Koha për Syfyr, Dorian Demetja. Mirë se erdhët. Mirë se vjen. Dorian, në një jetë kuranor thuhet o besimtar, pendoni tek Allahu me një tobe të sinqertë. Mund të na bësh një përkufizim çfarë është tobja, pendimi, dhe si mund ta arrijmë atë në një mënyrë të sinqertë tek Zoti? Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa salatu wa salam ala Rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecmain. Kur themi tobe, madje edhe në Shqip ka ardhur fjala tobe, për të një gjëmoshën e tretë, më thonë, ose disa shprehje tobe stakfirullah, më thonë, tek indigjene, tek masa e gjerë popullsisë në moshat e treta zakonisht, ka ardhur pra fjala tobe, pendim, pendes. Dietarët musliman e kanë përkufizuar toben në tre elemente kryesore: ilim, hal dhe amel. Çfarë do të thonë këto? Ilim, kur themi ilim në aspektin gjuhësor, do thotë dije, dituri. Pra, ai që kërkohet në radhë parë nga një person i cili duhet të pendohet tek Allahu xhaleshanehu, ai nga ai kërkohet në radhë parë dituria, të jetë i dijshëm, të jetë i vetëdijshëm se çfarë po bën dhe çfarë po kërkon dhe pse po pendohet. Dhe të gjitha këto futen në kategorinë e ilmit, e ditunisë. Pra në radhë parë, edhe si në çdo rast tjetër, po të vëmërej me kujdes, kërkohet nga besimtari që ai t'i di një herë gjërat. E dyta pasaj është hal. Dhe kjo që din ai duhet të njësohet me veten e tij. Hal do thotë gjendje në gjuhën shqipe. Çfarë do thotë? Pra gjendje me kuptimin që atë që unë di e bëj gjendje timen. Pra nuk është se e them me gojë dhe vetë nuk jam aty, po jam ta veproj, domethënë jam në gjendje që ta zbatoj. Dhe e treta është amel, që hyn tek veprimi dhe do thotë që ne mos t'i kthehemi përsëri atij gjunahu. Dhe që kjo të marrja të tobet e nasuha, si thot Allahu xhaleshahu në Kur'an, ashtu sipas ajetit që ju cituat, ja ju alladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. O ju që besuat, pendoni në Allahut me një tobet sinqert. Këtu e sinqert vjen pikërisht edhe shpjegon e profeti Muhammed alayhis salam kur e pyesin sahabët si do jetë kjo, thotë en-nidametu tawbe, thot profeti. Ose në një transmetim tjetër, en-nedmu tawbe. Çfarë do thotë en-nedmu ose nidame? Do thonë ajo ndjenja e pendimit, ndjenja e pishmallnikut që ai e bën për brenda njeriu, që i lutet Allahu xhaleshanehu për ta falur, ajo ndjej. Pra, jo në mendjen e tij thot po them bestakfirullah ose po i lutem me një lutje, një tobe Zotit, domethënë, dhe vetë nuk jam fare aty, mendjen e kam diku tjetër, domethënë vetëm goja flet. Por ai me të vërtetë ta ndjej brenda peshën e gjunahut. Dhe kjo do thotë tobe e sinqertë, pendim i sinqert. Sepse çdo bir ademi, thot profeti alayhis salam, është gjunafçar, por gjunafçari më i mirë është ai që bën tobe. Sepse nëse në çdo krijesë, domethënë çdo njeri në rrugën toksor është gjunafçar. Askush nuk mund të thotë për shkakun që unë jam i pastër, e kam zemrën e pastër, unë rri larg gjunaheve. Domethënë se tash ka disa shprehje edhe në masën e gjerë popullsisë ne i shikojmë për shkakun që po unë mirë jam, thotë, as kam vra, as kam fre, as kam vjedh, as kam bot keq, domethënë unë mirë jam, pse pra koncepti se si i mendojnë njerëzit ndonjëherë duke arritur tek ekstremitetet e të këqijave, ndërkohë që kur themi në gjuna, nuk është vetëm mes me bot këqijat, por edhe mes me bot të mirat, edhe mes me bot ato që urdhëresat e Zotit, edhe këtu hym gjuna në momentin që nuk i bëjmë. Pra, gjuna është pasiv. Në këtë kundërshtim, domethënë,
gjunaqçari më i mirë është ai që bën tobe, thot profeti sallallahu alaihi wasallam. Në lidhje me këtë, me pendesën e sinqertë, bëhet fjalë normalisht për një zemër të sinqertë. Zemra boshi shpirtërore e njeriu. Dhe ne dim shumë mirë që yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim, thot Kurani. Atë ditë, ditën e gjykimit, pra ditën e llogarisë, të ringjalljes, të gjitha gjërave që ne do hasim atje, nuk ka dobi asgjë, as malli, as pasuria, vetëse kush vjen me një zemër të pastër dhe të sinqertë në kuptimin e adhurimeve, në kuptimin e gjitha gjërave që ka kryer njeriu në jetën e tij. El kalbu selim, domethënë zemra e shëndosh, shpirtërisht bëhet fjalë, jo fizikisht atë ka mënyrat e veta të kurimit dhe gjithçka tjetër, që është pothuajse një themel në fenë islame që njeriu të ketë raportet e drejta dhe të sakta me Zotin e lartësuar. Ne dim shumë mirë që edhe Kurani na flet për sinqeritetin dhe edhe për tobën e sinqertë, po flasim për një zemër adhuruese ndaj Zotit, pra një zemër e penduar. Tobe pendim do të thotë kthim të penduarit të kthyerit tek Allahu me zemër të shëndosh dhe të sinqertë. Dhe për mos u ndar asnjëherë nga kjo lidhje zemrës tënde me Allahun si zemër e penduar. Kjo është e tobe të nasuar, siç po shkroi edhe Doriani. Dhe Kurani neve na flet për shembull, ma umiru illa liyabudullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa. Duke qenë se ata nuk ishin të urdhëruar me tjetër, pas të adhurojnë Allahun me një adhurim të sinqertë. Pra, sinqeriteti, një jetë i pastër dhe gjithçka sinqeriteti në veprime është themeli i gjithçkaje që njeriu do të ketë kujdes në jetën e tij dhe për ahiretin e përteshëm. Kurani famullar na fton neve në lidhje me pendesën, me njeriu që njeriu është krijuar nga harresa dhe harron. Njeriu gabon. Njeriu është mëkatar, e vërtet. Por Zoti ka lënë dyert e hapura që njeriu të kthehet tek ai. Por deri sa e ka lënë të hapur, ka një shtek që Allahu kërkon të na mëshirojë neve, dhe siç jemi edhe në muajin e Ramazanit tani, që është një muaj i cili besimtari duhet të reflektojë, njeriu duhet të reflektojë, të kthehet ke Zoti sa më shumë që t'i falen mëkatet e tij. Kurani na thot neve kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jamia. O ju njerëz të shfrenuar ose të shkujdesur. Kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Mos i ndërprisni shpresat tek Allahu xhalla shanehu. Innahu yaghfiru dhunuba jamia. Ai fal gjitha gjunafet. Innahu huwal ghafurur rahim. Më të vërtetë ai është falës dhe mëshirëplot. Ky ajet kuranor neve na hap dritaren e gjërë që më të vërtet kemi një Allah i cili neve na fton në rrugën e pendimit, në rrugën e pendesës, në rrugën që ne t'i përgjerohemi atij, o Zot, na i fal neve këto mëkate që kemi kryer, kemi bërë gjatë gjithë jetës sonë, sidomos që dalim faqebar në ahiretin e përhershëm. Dhe Ramazani mendoj se është një periudhë e duhur për të kërkuar edhe falje tek Allahu i Madhëruar. Sidomos me që jemi në fund, jemi edhe në 10 ditëshin e fundit, mund të jetë mundësi edhe për të gjetur natën e Kadrit, besoj se nga besimtarët duhet shfrytëzohet si periudhë apo jo që të kërkojnë, që të pendohen. Po, dhe është një traditë e bukur, domethënë në fakt vitet e fundit në xhamiat e qytetit, domethënë edhe të Shqipërisë, domethënë organizohen tubime për faljen e namazit natës, njëkohësisht edhe e lutjes së përbashkët. Edhe kjo një gjë e bukur është, një gjë e lavdërueshme është, por edhe në rastin kur falemi vetëm, edhe ajo është gjë e mirë, sepse kur falesh natën, më thënë, veçori e rëndësishme është fshehtësia, në fakt që mos t'jesh edhe në kallaballëk, më thënë. Pra në qoftë se një intimitet me Zotin, po. Një intimitet midis robët dhe krijuesit. Pra, në qoftë se ke shumë namazet të tjera, ke gjitha namazet e tjera, kërkohet bashkimi dhe uniteti, në fakt, ke namazi natës është më i preferueshëm intimiteti, jo bashkësia. Sepse aty do të shikojnë njëri tjetrin, domethënë, dhe pjesa është që t'i ruhet ajo sinqeriteti, domethënë, që njerëzit mos ta dinë se çfarë është bërë. Pra ti je diçka midis teje dhe Zotit, domethënë ti je çuar, ndoshta ke nusen tënde e ke çuar nga gjumi, domethënë jeni falur bashkë, jeni lutur bashkë, domethënë fëmijët, domethënë, dhe ajo periudhë, ajo kohë, domethënë është shumë e sinqertë tek Allahu xhaleshanehu. Jo se përjashtohet rasti për shembull kur falet namazi me xhamat, për shembull në rastin e namazeve të natës, edhe një gjë e bukur e lavdërueshme sepse është nxitse, imponuese për që të vinë njerëzit, domethënë, thresin shokun, ndoshta e kanë më me lehtë ta falen xhamin se sa ta falen vetëm në shtëpi. Domethënë edhe kjo është e bukur,
Por edhe kjo tjetra që unë përmenda më sipër, që është parë çik më e preferueshme kur njeriu është në vetëm me Zotin e tij dhe mos ta di tjetër kur. Po, a falet çdo gjuna nëse njeriu bën tobe, pendohet i thotë a mund të falet çdo gjuna? Tani, normalisht gjunafi më i madh është shirku, siç e di. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Zoti nuk fal shirkun nëse njeriu është ndarë nga kjo botë për botën e përteme dhe pas shirkut fal atë që don. Mbaj sipas gjunafit dhe mëkatit nëse njeriu është penduar. Por ama një ditë do të hyjë në xhenet pasi të pastrohet, bëhet fjalë në botën e përteme, nëse Allahu xhaleshanuhu do ta lejoj që nëse ka dëshmuar në shahadetin, pra dëshminë që Zoti është një, s'ka të adhuruar përveç atij, ai është i vetëm, nuk ka shok, pra nëse nuk i bën ortak Zotit. Kjo është gjëja më e madhe. Pastaj mëkatet ndryshojnë nga mëkatet e tij. Çdo mëkat sipas mënyrës vet, formës vet ka të themi ne dënimin ose ndëshkimin. Tani mëkati i madh është kur i trajton keq edhe baban dhe nanën. Dhe ajo vjen pas shirkut. Prej mëkateve të mëdha. Mëkati më i madh është natyrë që kur vret njeri, që është një diçka shumë e madhe në jetën e njeriu, sepse jetën ta jep Zoti dhe ai vetëm ta merr, por ja që ndodh që njerëzit i bëjnë këto mëkate, por prapë Allahu e di më së miri se si do e fal të njeri apo nuk do e fal nëse nuk i ka bërë shirk Zotit thjesht për hir të asaj fjalës së madhe që dëshmon që peshon më rënd se qielli dhe toka dhe gjithçka që ka krijuar Zoti i lartësuar. Dhe prandaj çdo mëkat mund të falet, por mvahet se njeriu ka shkuar i penduar apo nuk ka shkuar i penduar për në botën e përteme. Ktu bëhet fjalë. Ç'është e drejta ka dhe hadithe kur profeti sallallahu alaihi wasallam thotë që edhe sikur gjunahet e juaja të arrijnë qiellin, thotë, edhe ktheheni me pendes tek Zoti, Allahu xhaleshanuhu ju fal juve gjunahet. Përsëri është profeti ynë që na këshillon që Allahu xhaleshanuhu shtrin dorën e tij natën, shtrin dorën e tij të faljes natën për ata njerëz që kryen gjunahe ditën dhe shtrin dorën e tij të faljes ditën për ata njerëz që kryen gjunahe natën. Kështu që Allahu xhaleshanuhu është jashtëzakonisht i kënaqur kur një person i kthehet me tobe atij. Bile transmetohet për shembull, thot profeti ynë sallallahu alaihi wasallam që e keni parasysh atë njeriu i cili është në shkretëri me deven, thot, dhe i humb deveja. I humb deveja me ushqime, me ujë, me të gjitha. Më thënë pikëllimi që ai ndjen, dëshpërimi i madh që ai ndjen. Edhe ai shkon të pushojë në një hije të pemës dhe në momentin kur zgjohet për shembull nga gjumi shikon që deveja është aty. Imagjinoj gëzimin e madh që ndjen ai person që e rigjeti deven, domethënë. Në mes shkretëtirës. Dhe Zoti thot profeti është akoma më i kënaqur se ky person në momentin kur kur personi pendohet dhe i drejtohet me pendes Zotit xhaleshanuhu. Pra shikoj çka gëzimi i madh, se i thonë që për shembull shpëtova edhe një herë, sikur u ringjalla edhe një herë, pa një person që pa deven aty me ushqime me gjitha, një gëzim që është akoma më i madh se sa ky person kur Zoti kënaqet me robën e vet, jo më ka thot Zoti xhaleshanuhu në Kur'an, inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Thot Allahu xhaleshanuhu në Kur'an, pa dyshim që Zoti i don ata që pendohen dhe i don ata që pastrohen. Pra, siç thot vetë Zoti i lartësuar, inna rahmeti wasi'at kulli shay. Pra mëshira ime ka kapllon gjithçka, kalon gjithçka, pavarësisht njeriu është e rëndësishme të kthehet ke Zoti i lartësuar. Një shembull siç u përshkrua edhe nga Doriani, normalisht një betejë kur profeti alayhis salam shikon një nënë e cila po kërkonte fëmijën e vet, duke kërkuar nga dëshira se çai ka ndodhur, si më thënë, për atë përjetimin e momentit. Bren nga një nënë. Po, bren nga një nënë. Dhe në momentin kur e gjen, dhe duke përqafuar, dhe duke ashtu, nga gëzimi i madh, nga mëshira, nga dëmshuria që kishte për fëmijën, dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thot më njëherë, ja shikojeni këtë nënë, a dëshiron kjo që ta hedh në zjarr këtë fëmijë? Ja, normalisht nuk dëshiron. Po Zoti është më i mëshirshëm se gjithçka tjetër në krahasim me njeriu kur ai pendohet dhe kthehet tek Allahu i lartësuar me një teube të sinqertë ose pendim të sinqertë ashtu siç e ka zemrën e pas, sepse Zoti e di më së miri si kemi zemrat tona. Mbi këtë bazë, njeriu në muajin e Ramazanit dhe në ditët në vijim gjithmonë do të jetë në vazhdueshmëri, në vijshmëri, në raport me Zotin,
që gjithmonë të kërkoj falje, sepse mëkati është ai i cili njeriu kur e bën sipas pendesës, sa bën një mëkat, menjëherë i kthehesh Zotit, menjëherë i kërkosh falje, sepse po zuri mëkatin tjetër dhe duke u shtruar, duke u shumëfishuar në këtë mënyrë, atëherë krijohet një pikë zezë në zemrën e njeriu dhe pastaj është paksa e vështirë që të zhbllokohet kjo pjesë shpirtërore e cila fillon duke u bllokuar nga ditët në vijim. Prandaj pas çdo mëkati, pas çdo ashtu, njeriu kur kthehet ke Zoti, çlirohet menjëherë, zhbllokohet, pra i parandalon mëkateve tjera dhe ju reziston mëkateve, pra nuk i bën, nuk i kryen dhe udhërohet gjithmonë drejt së mirës. Po, edhe po të vëmë re në fakt kur njeriu, të gjithë duhet ta kemi vënë re, në fakt njeriu që bën një mëkat edhe e ndjen në shpirt atë, ka një dëshpërim brenda vetes. Formon njeriu një dëshpërim, pra dëshpërim i zemrës. Pra njeriu nuk e don që ai dëshpërim të vijë. Po ndërgjegje nuk e miraton. Po ai është destinuar të vijë ai dëshpërim. Pse? Sepse njeriu duke bërë një gjuna shkëput. Është një lloj shkëndije që shkëputet domethënë njeriu nga krijuesi vet. Pa sepse do të jetë vazhdimisht shpirti me krijuesin. Në momentin që gjunahu hyn në mes, atëherë shkëput këtë marrëdhënie dhe vjen një dëshpërim që është destinuar me ardhe dëshpërim dhe njeriu ndihet me të vërtetë shumë keq. Porse Allahu xhaleshanuhu një tobe të sinqert, madje thot profeti alayhis salam që kur bën një të keqe thot, menjëherë pastaj bën një të mirë që ta fshijë të keqen. Është një hadith i profetit. Pra, përveç tobës, kemi edhe një element tjetër. Që futet një element tjetër shumë të rëndësishëm që futet në kuadrin e tobës sinqert, asaj që folëm më sipër. Edhe ky element tjetër është një vepër e mirë, mund të jetë një bamirësi, mund të jetë një ndihmë, jo vetëm monetare, mund të jetë një ndihmë fizike, një ndihmë e çfarëdo lloj natyre qoftë, domethënë, por që është një vepër e mirë dhe e pëlqyeshme tek Allahu, e cila kundërvepron për të fshirë atë të keqen. Po pra, kjo është ajo e cila edhe Kurani e thot, normalisht illa men tabe wa amana wa amila amalan salihan, ai i cili pendohet dhe beson dhe bën punë të mira, fa ulaika yubdilullahu sayyiatihim hasanatin wa kana Allahu ghafurur rahim. Me të vërtetë Allahu këtyre njerëzve u ndryshon pra të këqijat në të mira, u kthen në të mira, wa kana Allahu ghafurur rahim. Me të vërtetë Allahu është falës dhe mëshirëplot, pra mëshirues që don t'i fal. Në këtë prizëm njeriu mund të kryejë mëkate, pra duke hyrë në hak edhe të tjerëve normalisht, dhe duhet një pendesë. Ndoshta kur hyn në hak të tjerëve në kuptimin që mund ta përgojosh atë tjetrin, mund të flasësh keq për tjetrin në mos prezencën e tij, ose mund të kesh zili, ose mund të kesh smirë ndaj atij, dhe të gjitha këto janë mëkate të cilat njeriu detyrohet për t'u kthyer Zotit me një pendim të sinqert. Dhe mbi këtë bazë, kur njeriu tamam kthehet, Allahu xhaleshanuhu është në të vërtetë falës dhe mëshirues që do të na falë. Po ka për shembull ka disa njerëz që shprehen që nuk kam kohë për të penduar, jam i ri tani për momentin për më pendohem më vonë. Çfarë mund të themi për këtë? Si qëndron çështja e pendesës? A ka kohën pendesa apo duhet jemi koherent gjithmonë? Pendesa këshillohet të jetë sa më shpejt për vetë faktin se njeriu përballet me dy rreziqe në momentin e vonesës së pendesës. Rreziku i parë është ajo që gjunahi mund të kapi gjunahin. Është ajo që tha edhe në Kryetar Bujari që ai një gjuna që bën njeriu është si një pikë e zezë të profetit në zemrën e tij. Dhe bën një gjuna tjetër, një pikë e zezë tjetër, bën një gjuna tjetër, një pikë e zezë tjetër, derisa pikët e zeza ka plojnë. Sepse ai nuk ka bërë toben që ta fshi atë të zezë dhe derisa e ka plojnë komplet zemrën dhe rrezikon jashtëmase, sepse ai edhe mund të devijojë edhe mund të harrojë dhe në fund edhe gjunahun nuk e konsideron si gjuna. Do të arrijë deri në atë pikë. Prandaj kjo është rreziku i parë. Kurse rreziku i dytë në cilin përballohet njeriu është smundja dhe vdekja e papritur. Që asnjëherë nuk e dim dhe njeriu me ato gjunafe që ka bërë, me ato hak njerëzish ose hakun e Zotit, ose hakun nuk ka shkuar me kërku hallallikun, apo nuk e ka bërë tobën e saj, pra një smundje dhe apo një aksident i papritur, pra një vdekje e papritur, është një rrezik tjetër. Prandaj, ne fundit ne e dim shumë mirë, ashtu si sta në kryetar që me mëshirën e Allahu xhaleshanu ikim në xhenet. Se nuk ikim as në punët tona të mira. Absolutisht. Pra edhe tregohet në këtë rast kur profeti i thotë shokëve të vet që vetëm me mëshirën e Zotit shkojmë në xhenet. Dhe i thënë shokut, edhe ti u i dërguar i Allahut? Po thotë edhe unë. Dhe transmetohet për shkakun që një rob i mirë, një rob i devotshëm i përkushtuar tek Zoti, shkoi në ditën e llogarisë, përdon llogaritë tek Zoti dhe
veprat e mira ti ju vun Në një në anë një anë peshorës, po. peshorës. Në fillim e pyet Zoti, si ke dëshirë të të gjykoj o robim, thot, me mëshirën time Apo me apo drejtësi. me drejtsinë time apo me veprat tuaja. I thot, kur ky mendoi gjithë ato punët e tij gjatë gjithë jetës vet, më thonë që ka qenë një rob i drejtë, i përkushtuar, më thëmë atë, thot në bazë veprave të mia më gjykon o i madhi Zot. Atëherë i vendos gjithë veprat e tij, personit vendos me anë dhe vetëm syrin e këtij personi dhe vendos në anën tjetër Zoti. Dhe ajo vjen e rënd, syri, ana e syrit. E shikon pra thot, i thot Zoti, ti akoma nuk e arritur të më falenderosh mua për një Mirësia e syrit. Leje pastaj mirësitë e tjera që të kam dhënë. Pra, gjitha punët e mira që e ka bërë, kështu që në fund të fundit ne me mëshirën e Allahut xhaleshanu shkojmë në xhenet. Por Zoti kërkon prej nesh që neve t'i drejtohemi drejt atij dhe me një pendesë të sinqertë, se ai pendesa që bëri në kohën e Hazreti Musës, ai personi, qofse ju kujtohet, në kohën e profetit Musa alayhis salam, bëri një thatësirë jashtëzakonisht e madhe. Edhe kjo thatësirë zgjati shumë ditë, disa javë. Dhe njerëzit po ndishin shumë keq. Edhe uji po paksonte, s'po kishte Një sprovë. edhe një sprovë e madhe dhe Ka shi mëkate. Musës, i than, o Musa, hajde shkojmë të bëjmë dua Zotit na biri shi. Edhe në rregull thot profeti Musa, edhe e morën gjithë bashku shkuan ashtu dolën tek një kodër aty duke i lutur Allahu xhaleshanu për shi. Mirë po, Zoti nuk po ju përgjigje. Nuk po ju përgjigje për shi. Atëherë Musa, kelamullah siç e dim, shkon më tutje për të folur me Zotin dhe thotë o i madhe Allah, ne të lutem na dërgosh shi, por nuk po bie, thotë, si është puna, thotë. Edhe Allahu xhaleshanu i thotë, o Musa, midis jush është një person i cili për 40 vjet me radhë nuk më është bind mua, më është rebeluar mua. Largoni nga radhët e tuaja që t'ja pranoj lutjen, thot Zoti. Edhe Musa më njëherë shkon tek populli i tij dhe i thot ato që thot Zoti, domethënë që të largohet ai person i cili nuk është bindur Zotit për 40 vjet. Ky person tash që e ditë shumë mirë se cili ishte vetë. Domethënë se cili ishte, ai kuptonte shumë mirë që u bënte fjala për veten e tij dhe u ndi aq keq, aq në siklet domethënë, transmetohet domethënë që u mush i gjithë ndjers dhe o Zot thotë, bëj një pendesë të sinqertë në atë moment domethënë, o Zot më fal për gjunafet, mos më turpro, mes njerëz se do dilte dhe do të kuptonte domethënë një pendesë jashtëzakonisht sinqertë dhe ndërkohë që të gjithë po prisin që ky person të dilte nga radhë, më njëherë bie shiu. Tash të gjithë u gëzuan se ra shiu, po Musa alayhis salam nuk kuptonte tash se pse ra shiu, edhe më njëherë përsëri shkon tek Zoti, o Zot thot ai njeri nuk dole, po ti dërgove shiun, thot, cili është urtësia e kësaj pune, thot. Dhe thot, o Musa, ai u bëri një pendesë të sinqertë, tawbatan nasuha. Dhe thot Musa alayhis salam, o Zot, po cili ishte ky njeri? Thot Zoti, po unë nuk e zbulova atë kur ai mu rebelonte mua, thot. Si ta zbuloj unë tash që ai u kthye tek unë, thot o Musa. Pra kjo është tawbatan nasuha. Kjo është bukuria. Pendesa e sinqertë. Edhe Zoti me emrin e tij Satir, që është mbulues i atyre mëkateve gjërave që nuk ka dëshirë të publikohen, siç është ndjerë në siklet personi në atë kohë, dhe siç nuk e ka treguar edhe gjatë gjithë atyre viteve ka mbajtur të fshehtë, po në atë moment Allahu dëshiron që mëkatet tona jo t'i shpalosim me një tjetrin, por kur s'dëshirojnë ai, edhe ne duhet jemi shumë të kujdesshëm lidhje me këtë pjesë. Prandaj njeriu duhet të ketë kujdes në nuk i dihet, pra nuk duhet më thanë asnjëherë që unë u pendova dhe nuk më pranua. E rëndësishme gjithmonë do të jetë në vazhdueshmëri të pendimit, faljes, të kërkimit faljes dhe gjithçka e tjetër, sepse nuk i dihet e xhelit kur i vjen. E rëndësishme njeriu është nevojtar qoftë për këtë botë, qoftë për botën e ahiretit. Edhe këto pendesat dhe dyrë që ka lënë Zoti janë shtysa për ne që neve të përfitojmë qoftë në botën e përtejme. Nuk është asgjë tjetër. Dua të qëndroj edhe tek një pikë e fundit para se të mbyllim emisionin. Ka shumë njerëz që kanë turp të kërkojnë falje, pasi shohin që vjen një pesimizëm, pasi shohin që kanë bërë shumë gjuna dhe nuk i kërkojnë në Zotit sepse kanë këtë turpin ndaj tij. Çfarë këshillon feja ndaj këtyre njerëzve që binë në pesimizëm? Ashtu si sa dhe nënkryetari nderuar, domethënë që njeriu nuk do ta humbi asnjëherë shpresën tek i madhi Zot,
deri në momentin kur ai është duke marrë frym, Deri në frymën e Zoti fundit. e ka çelët derën e pendimit. Domethënë, madje ka edhe ngjarje interesante, domethënë që për njeriu, domethënë, i cili është shkruar tek Zoti si njeri rebelues, si njeri për shembull gjunaqar, dhe kur ai e dinte shumë mirë këtë gjë, por se kur nxënësi vetë e pyet se arritën një nivel të tillë, domethënë saqë vunë re tek mësuesi i tyre, domethënë që me të vërtetë kishte diçka që nuk shkonte, domethënë, edhe kur e vunë re këtë nxënësi fillon duke ikur tek e tek. Edhe ngeli vetëm një nxënës. Dhe i thot mësuesi, po pse ikën shokët e tu? Po ata pan tek sekretet, domethënë, sepse ti ishe një njeri jo rebelues, po themi njeri shaki, domethënë njeri që kundërshton Zotin, pra që nuk e ka marrë atë mëshirën e Zotit, domethënë, kur e pan nxënësit këtë gjë, thot, filluan të largoheshin o mësues. Me gjithë turpet ai e thot këtë gjë. Pasi disa herë pyet mësuesi, edhe ai thot një shprehje. Unë atë kam 20 vjet që e shikoj birin im, thot. Po, a ka derë tjetër ku mund të shkoj unë përveç derës, ku mund të troka, a ka derë tjetër, më thuhet i mund. Edhe për ati çasti me një herë, ajo që ishe shkruar si shaki, ishe u shndrua, domethënë si përgëzues për atë person që i është pranuar pendesa, që është pranuar, domethënë, tobe e sinqert që ai bëri në këtë formë. Pra ai kishte kohë që shikonte një gjë të tillë, por nuk hoqi dorë asnjëherë. Po, nuk hoqi dorë asnjëherë, me durim, duke ditur shumë mirë që ajo është porta dhe nuk ka portë tjetër, me një optimizëm të madh, domethënë, për herë, dhe në fund u përfundu me këtë fjalë që Allahu xhaleshanu e bëri si të pëlqyeshëm edhe fjalën edhe veprën e këtij njeriu. Tani ajo fjala normalisht ndërtimi i pyetjes është shumë mirë, njeriu zot këtë turp, është turp pa vend aty, turp asnjëherë për t'u kthyer Zotit. Sepse Zoti di çka kemi në zemrat tona dhe mendjet tona. Edhe unë e quaj turpi do të jetë normalisht kur njeriu kryen veprim do të ketë turp aty. Jo ti kërkoj Allahut falë, sepse kjo është më se normale, më se natyrshme, përderisa në shumë ajete dhe në shumë hadithe profeti alayhis salam neve na ka thënë që neve t'i pendohemi Allahut, kur vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka kërkuar falje Zotit, që ishte mëkatet e fshira që kishte të kaluar dhe të ardhmet, jo më ne besimtarët, jo më njerëzit në përgjithësi, që gjëra më mirë dhe më korrekte dhe më sinqert se ti kthesh krijuesit të gjithësisë që din gjithçka për ty, nuk ka më në jetën e njeriu. E rëndësishme është njeriu të kthehet nga mëkatet, sidoqofshin ato të mëdha apo të vogla, apo të mesme, sidoqofshin natyra e mëkatit. Siç janë natyrat e shpërblimit, natyra e punëve të mira të ndryshme kanë shpërblimin e tyre, dhe mëkati sipas mëkatit ka ndëshkimin e vet. Por ama pendesa dhe falja ku i kërkon Zotit, ajo e kthen atë, e shndron atë, siç e përmend edhe Kurani, pra nga një e keqe kthehet në të mirë. Kjo është mirësia më e madhe e Zotit të lartësuar, dhe ne kur shohim Zoti pse i bën gjithë këto gjëra, Ramazani, ditët e mira, e hëna, e etja, dita e xhuma, 5 kohët e namazit, komunikimi i vazhdueshëm me njeriu gjithmonë me Allah, abdesti, gjitha mëkatet, gjitha këto gjëra çfarë janë që njeriu gjithmonë mëkaton, sa është vetë natyra e tij, me hir ose pa hir. Pra me vedi ose pa vedi, ato pa vedi inshallah Zoti na e fal, kurse ato me dije Zoti prap na fal neve, ti kërkojmë falje atij. Gjitha çfarë janë këto? Për me na dhënë me kuptu, o njeri, kujdes, ti je gabimtar, para ma ktheu Zotit, mos u rebela, mos u bë kryeneç, mos je mendje madh dhe mos kish turp ndaj asaj, pse të kesh turp ti? Turp se unë tani është trashur mëkati, jo. Sa më shumë të smunja njeriu trashet, aq më e vështirë është për doktorin për ta kuruar atë. Kjo nuk do thotë që Allah nuk të fal, se Zoti ka gjithçka në dorën e tij. Para më e rëndësishme është që shpirtërisht mos të nxihet. Ky është qëllimi. Pra do të jemi në një lutje të vazhdueshme. Patjetër. Një nxënës si një student i cili, nëse detyrat e tij ditore nuk i kryen për çdo ditë, po i lajnë një javë pa bërë, do gjej vështirësi. Është e pamundur dhe hyn në pesimizëm të pavend. Hyn në pesimizëm. Profeti hyn kërkonte mbi 70 herë ose transmetim tjetër 100. Pra gjitha këto gjëra na bëjnë neve me kuptuar që pendimi i sinqert në jetë i pastër i njeriu. Siç tha Doriani për shemb, nuk mjafton vetëm u kam zemrën e pastër. Ajo zemër duhet të shoqërohet me veprime të mira në gjithçka, në çdo segment të jetës së njeriu, në çdo çelizë të jetës së tij. Ju falenderoj të dyve për këtë bisedë të këndshme. Të nderuar dëgjues, kemi ardhur në fund të emisionit Koha për Syfyr. Unë lut Zotin që të na i pranoj lutjet dhe gjitha pendesat tona, të na i fali mëkatet. Uroj që të kaloni një agjerim të lehtë dhe të mbar. Gjithashtu uroj që Zoti t'ju apranojë të gjitha adhurimet. Ju lë takim në një tjetër emision.